Debati mbi vlefshmërinë e ilaçeve që tregtohen në vendin tonë vijon të mbetet i hapur. Ndonse prej kohësh flitet për shëndetësi falas dhe për rikonstruksion e aparatura moderne të spitaleve, qytetarët tregojnë një tjetër realitet. Ata pakurohen me ilaçet të skaduara apo të falsifikuara. A janë cilësor ilaçet që tregtohen në farmacitë tona? Unë s'para përdorë në fakt përveç paracetamolit, po nuk... Paracetamolit? Nuk ka efekt. Nisesht është. Po ka dhe cilësore, ka dhe këshu, ka dhe që janë këte Jugoslave të spare i përqim. Nësa këto italiane, francezët janë më të mira. Me të ndrejtën, unë gjithmonë marrës jam me azëm, për herjen, hers janë. Ka në cka du me sa dush. Kjo e vërtet përbot një alarm kombëtar, pasi realisht jeta shqiptarve rizikohet çdo ditë. Në një rënam të peshores, qëndron forca politike në pushtet e cila siguron se ilaçet e tregtuara jo vetëm nuk janë të skaduara, por kontrollohen hap pas hapi. Në anën tjetër, opozita vijon të denoncojë rrezikun që i kanoset pacientëve nga konsumimi i këtyre barnave. Fjala e fundit i mbetet qytetarve, që duket se ndonse ngrejnë pikpyetje mbi përdorimin e këtyre ilaçeve, nuk kanë zgjidhje tjetër. Konkretisht, vetëm nga të dhënat e siguruara nga BIRN, rezulton se rreth 93% e medikamenteve që gjenden në farmacinë qendrore të QSUT-s janë të skaduara. Pjesë e zinxhirit të problematikave është edhe azgjësimi i tyre. Nuk duhet të hidhen në kazanët e grumbullimit të mbetjeve, pasi përbërësit aktiv të pranishëm në to mund të dëmtojnë nën tokën, puset e ujit të pishëm, si dhe kompromentojnë funksionimin e impianteve të trajtimit të ujrave të zeza, pa arruar tregtimin e palishëm dhe falsifikimin e tyre. Për shkak se sasia nuk është e madhe, por vlera është mjaft e lartë. Denoncimet e qytetarëve në raport me mungesën e sigurisë së ilaçeve që tregtohen në farmacitë tona janë një fakt kokfort, i cili po formësohet çdo ditë më shumë.